A ndodh ndonjëherë që kalendari të jetë plot e përplot, për jeta të ndihet bosh? Jemi vazhdimisht duke vrapuar, duke arritur gjëra, duke bler, e megjithatë një ndjenjë e çuditshme lodhjeje dhe zbraztie na ndjek pas. Duket sikur kemi ngjecur në një rrjedh vicioz, apo jo? Sot do të shytemi në idetë radikale të një mendimtari që gati 2 shekuj më parë u përpoq t'i lepte një zgjidhje pikërisht këtij problemi tepër modern. Ja, këtu qëndron thelbi i gjithçkaje. A është e mundur që jemi bërë ekspert të vërtet në menaxhimin e ditës, emaile, takimet, lista detyrash, por kemi harruar krejtësisht qëllimin pse e bëjmë? Kjo është pyetja që na detyron të gërmojmë pak më thellë. Është pikërisht ajo ndjesia therse, një jetë e mbushur me aktivitet, por pa një kuptim të vërtet. Një ekzistencë ku zotrimet tona fillojnë të na zotrojnë neve, e pastaj arrim në fund ditës, të javës apo edhe të vitit dhe pyesim veten, po mirë, për çfarë ishte gjithaj mund? Në vitin 1845, Henry David Thoreau nuk u arratis thjesht në pyll për t'u izoluar. Jo, ai nisi një eksperiment të mirëfillt me jetën e tij. Qëllimi i tij ishte të zhvishte jetën nga çdo gjë e panevojshme për të parë se çfarë mbetej në fund, për të zbuluar ato që ai quante faktet thelbësore të jetës. Dhe ja ku e kemi motivin e tij, kaq të thjesht e kaq të fuqishëm, një frikë ekzistenciale, të arrish në fund të rrugës dhe të kuptosh që ke humbur gjithçka. Kjo urgjencë është themeli çdo ideje që do të shqyrtojmë së bashku tani. Në rregull, le të futemi thellë kësaj. Ideja e parë e Thoreaus është një tronditje e vërtet për sistemin ton të vlerave. Na detyron të rillogarisim koston e çdo gjëre që zotrojmë apo dëshirojmë. Kjo është thjesht geniale. Thoreau thotë se ne nuk paguajmë me para, ne paguajmë me minuta, orë dhe ditë nga jeta jonë. Çdo shpenzim nuk është një transakcion financiar, por një transakcion jetësor. Një pjesë e jetës son e cila nuk kthehet më kurrë, shkëmbet për diçka. Ky citat duhet parë si një mjet praktik. Para se të bëhet një blerje, pyetja ndryshon totalisht. Nuk është më a kam para për këtë, por sa orë të lirisë sime jam i gatshëm të sakrifikoj për këtë? Le ta bëjmë super konkrete. Imagjinoni një orë të shtrenjtë, në sipërfaqe është një simbol suksesi, apo jo? Por sipas metrikës së Thoreaus, çfarë është ajo në të vërtetë? Ajo është fatura për qindra orë pune, për bisedat me miq që nuk u bën kurrë, për mëngjeset e qeta që u sakrifikuan. Ajo orë nuk tregon kohën, ajo tregon kohën që u shkëmbye dhe humbi përgjithmonë. Tani përgatituni për një përbysje të plot të idesë së pasurisë. Ne jemi programuar të mendojmë se pasuria është grumbullim. Thoreau na ofron një perspektivë krejtësisht tjetër, një perspektivë çliruese. Shikoni, shoqëria jone mat pasurinë me atë që shton, më shumë para, më shumë sende, më shumë status. Për Thoreau, pasuria e vërtetë është zbritse. Ajo matet me atë që mund të heqësh nga jeta jote pa humbur asgjë me vlerë. Me pak fjalë, pasuria është liria nga dëshira. Dhe ja ku është çelësi. Bollëku nuk është të kesh gjithçka. Bollëku është të mos kesh nevojë për gjithçka. Dhe kjo, miqtë e mi, është liria supreme, sepse askush nuk mund të kontrollojë përmes dëshirave tua. Kur vendos të lësh mënjan shtëpinë më të madhe apo makinën më të re, nuk po bën një sakrificë, absolutisht jo. Po blen diçka shumë të vlefshme, kohën tënde, lirinë tënde, qetësinë tënde mendore, po e çliron veten nga prangat e më shumë. Tani, ajo që është vërtet interesante për këtë ide tjetër është se sa profetike tingëllon. Thoreau e shkroi këtë në një botë pa internet, e megjithatë, për shkrimi i tij jetës së shpërdoruar nga detajet është fotografia e shekullit ton të 21. Kjo është jeta jon, apo jo? Jemi të mbytur nga një ortek detajesh, njoftimesh, kërkesash dhe detyrimesh të vogla. Energjia jonë mendore shpërndahet në 1000 drejtime, duke na lënë të lodhur dhe të paaft për të fokusuar në atë që ka vërtet rëndësi. Dhe përgjigja e tij është si një thikë mpret që pret gjithë këtë zhurmë. Nuk është një sugjerim i butë, është një thirrje urgjente dhe radikale, një urdhër për të ndaluar dhe për të prerë çdo gjë tepërt. Thjeshtësia për të nuk ishte minimalizëm estetik. Jo, ishte një strategji operacionale për jetën. Përqendrohu vetëm në 2 ose 3 gjëra thelbësore. Dhe ideja për të mbajtur llogaritën në thua është një metaforë fuqishme. Krijo një jetë aq të thjeshtë sa të mund ta menaxhosh lehtësisht, pa pasur nevojë për sisteme komplekse. Kjo metaforë e tij është fantastike. Të ulesh mbi një jashtëk të kadifent, do thotë të zgjedhësh komoditetin dhe statusin, por me një kosto të fshehur, je detyruar të përshtatesh, të performosh, të jetosh sipas pritshmërive të tjerëve. Ndërsa të ulesh mbi një kungull,
mund të jetë më thjesht, por je plotësisht i lirë, je autentik. Zgjedhja në fund të ditës është mes pavarësisë dhe konformitetit. Dhe kështu arrim në pikën kulmore. Të gjitha këto ide, çmimi i jetës, pasuria e heqjes, thjeshtësia, nuk janë thjesht koncepte filozofike. Ato janë mjete për një qëllim të vetëm dhe absolutisht kritik. Ky është qëllimi i Findal i gjithë eksperimentit të tij. Nuk ishte thjesht për të jetuar me pak para apo për t'u afruar natyrës, jo. Ishte një strategji e dëshpëruar për të siguruar që jeta të kishte kuptim para se të ishte tepër vonë. Kjo është ajo që ai donte të shmangte me çdo kusht. Frika se në shtratin e vdekjes do të kuptonte se kishte kaluar dekada të tëra duke qenë i zënë, por pa jetuar kurrë me të vërtetë. Kishte ekzistuar, por nuk kishte jetuar. Këto parime nuk janë thjesht histori nga e kaluara. Ato janë kriteret e një auditi jetësor që na pret të gjithëve. Një ditë do të bëjmë bilancin e asaj që kemi bërë me kohën dhe energjinë tonë të kufizuar. Filozofia e Thoros na jep një mënyrë për të siguruar që ai bilanc të jetë pozitiv. Dhe kështu, gjithçka mbyllet me një pyetje praktike për secilin prej nesh. Duke përdorur jetën si monedhë, cilat janë ato gjëra, angazhime apo zakone që po na kushtojnë më shumë se sa vlejnë? Çfarë jastëku të kadifenjt do të ishim të gatshëm të braktisnim për lirinë e thjeshtë të një kungulli? Kjo është pyetja që mbetet për t'u përgjigjur.